Mbërritja e COVID-19 nuk gjeti askën të përgatitur për një situatë kaq të vështirë, por kjo pandemi nuk ndali punimet që po kryen në të mirë të qytetit Pogredecit dhe shpikërisht Bija Breg Lishënore ku bashkia Pogredec në prag të sezonit turistik nuk i ka ndalur punimet për asnjë moment. Në mënyrë që të garantojë hapësirat për të gjithë ata që do të zgjidhin Pogradecin si vendin të cilin do të kalojnë pushimet verore, por gjithmonë duke zbatuar me përfitimëri protokollin në të mirë të shëndetit të tyre. Reabilitimi i kësaj vije Breg-Lishënore deri në Tushëmisht është drejt përfundimit dhe bashkia Pogradec së bashku me firmën e pastrimit kanë krijuar të gjitha mundësitë për të mirëpritur jo vetëm turistët vendas, por edhe ata jashtë Shqipërisë. Nën kryetari i bashkisë Pogradec Bledi Çoma na bën me dije se bashkia Pogradec po punon me ritme të shpejta dhe e ka rikthyer vëmendjen jo vetëm plazhit të Uçkave, por gjithë vijës Breg-Lishënore. Bashkia Pogradecit ka ndryrë masivisht në Bregun e Liçenit prej Tushëmishtit. Tashmë jemi në Pogradec, këtu jemi te plazhi i vjetër i Uçkave, një plazh tradicional i pogradecarëve, duke zgjeruar hapësirat publike, duke zgjeruar plazhin. Edhe këtë vit dhënia e shezlonëve do të jetë në mënyrë krejtësisht tjetër, ndryshe nga herët e tjera, dhe duke ofruar komoditete të tilla që njerëzve t'u krijojë distancimin nga njëri tjetri në bazë të akteve normative në fuqi, edhe në përshtatje me situatën e COVID-19. Çomo gjithashtu pohon se turizmi në qytetin e Pogradecit do të rikthehet normalitetit sa po të lejohet edhe lëvizja, pasi këtë vit Pogradeci do të jetë një nga destinacionet më të kërkuara nga turistët vendas dhe të huaj, jo vetëm sezonë gjelbër, por edhe për vetë bukurinë që i ka falur natyra. Turizmi do të kthehet shumë shpejt në normalitet sa po të lejohet qarkullimi i lirshëm i njerëzve, pasi janë të shumë njerëz që kërkojnë të vinë të pushojnë në Pogradec, kjo edhe për shkak të kulturës qytetare apo të pastërtisë, duke ditur dhe faktin që ne deri tashti fatmirësisht nuk kemi asnjë të konfirmuar me COVID-19, kjo do të jetë një faktor kyç për zhvillimin apo për ardhjen e turistëve. Kemi nisur orientimin e tyre, të gjithë subjektet që ushtrojnë veprimtari në hoteleri kanë bërë disinfektimet, ose subjektet kryesorë ata më të mëdhenjtë kanë bërë disinfektimet të ambienteve të tyre dhe janë në pritje të turistëve të rinj. Pra, Pogradeci do të ofrojë një turizëm shumë të mirë edhe këtë vit, ashtu si gjithmonë.